Për atë këshilla e cila në vion takon një vla, vlaun e ti, duke e vëros një vla të ti dhe i thot, defnul mejti la ibra, porosja të vdekurit ashtë këshil, a ja këthen dhe thot, el kabru l-farig e këthero ibra, varë i zbrast ashtë edhe më këshil, thëwë mahgjuzun li shëkhsin një ishu bejnë lën anë, nga se varë i zbrazët ashtë vendi rezervuar për një njeri që ashtë i gjallë që hetë dhe jeton në mesin tonë. Të vërosh një të vdekur vërtet ashtë këshil, a më të shifsh një vorë të zbrazët edhe më këshil. Nga se duke voros një të vdekur e dim se ai do të mbulohet me dhe në atë vend, ndërsa vërezat e zbrasta nuk e dim se cili ashtë vendi rezervuar për ta. Para të Othman ibn Afoni, kër e shifë të varin e zbrazës qante dhe thonte, kja stacioni parë, stacioni parë i ahiretit, kush e ka letë dhe kollaj në këtë vend, matej do të ketë dhe ma letë. Kush e ka vështirë në këtë vend, stacionet qera janë edhe më të vështirë.